Mblidhet për herë të parë Këshilli Konsultativ i Pushtetit Lokal dhe atij Qendror për të diskutuar mbi draftin e ligjit të ri për financat vendore. Ministri Bledi Çuçi u shpreh se ky ligj pritet të miratohet brenda kësaj legjislature në Kuvend, ndërsa garantoi kryebashkiakut e majt dhe të djathtë që nuk do të kalojë pa miratim asnjë ndryshim ligjor që nuk merr mbështetjen e bashkive. Do nënshtrohet diskutimeve, do e miratojmë në qeveri, qeveria dërgon në parlament dhe shpresojmë që brenda këtij parlamenti ta miratojmë. Që çdo gjë që ka secili nga aktorët pjesëtar të qoftë qeverisë vendore, qoftë qeverisë qendrore, të ezaurohet në një dialog konstruktiv. Ndërsa kryetari i Bashkisë së Tiranës Sirion Veliaj propozoi që bashkitë që kanë performancë të lartë të kenë lirinë për të lidhur marrëveshje me banka të rëndësishme si Berzh, pa dalë domosdoshmërisht garant qeveria. Ajo që kemi kërkuar është më shumë liri që vetë bashkitë me bankat të nivelit dytë apo me struktura financiare si Berzh apo banka botërore ti kenë pak duart e zgjidhura për të hyrë vetë në këto marrëveshje pa pasur detyrimisht nevojë për garanci sovrane. Pavarësisht buxhetimit të qeverisë qendrore për bashkitë, për pushtetin lokal do të ketë bonuse në rast se performanca e tyre në përmirësimin e shërbimeve do të jetë e lartë.